Liria e fesë nuk është licencë për trushpëlarje. Shqipërisë i duhen ligje më të forta kundër radikalizmit dhe indoktrinimit. Shqipëria ka nevojë urgjente për një debat serioz, të ftohtë dhe shtetformues mbi kufirin mes lirisë së besimit dhe abuzimit me besimin. Sepse liria e fesë është e shenjtë në një shoqëri demokratike, por ajo nuk mund të kthehet në streh për radikalizëm, urrëtie, përçmim të gruas, sulm ndaj identitetit shqiptar apo indoktrinim të fëmijëve. Ajo që lexohet sot në rrjetet sociale është alarmante. Komente që shajnë heronjt kombëtar, që përçmojnë gjuhën shqipe, që fyejnë shenjtorët, historinë dhe kujtesën kombëtare, nuk janë thjesht mendime ndryshe. Janë simptoma të një trushpëlarjeje të rrezikshme që po ushqehet në heshtje. Nga njëra anë shfaqen radikal fetar që e shohin shqiptarinë si pengesë, që e vendosin ideologjinë mbi kombin, mbi gjuhën, mbi historinë dhe mbi dinjitetin kombëtar. Nga ana tjetër shfaqen grupe të tjera fanatike që në emër të interpretimeve të errëta fetare e ulin figurën e gruas, e paraqesin atë si qenie të dorës së dytë, si shërbëtore të burrit, si trup pa dinjitet dhe pa barazi. Kjo nuk është fe. Kjo është deformim i fesë. Kjo nuk është besim. Kjo është kontroll mendjeje. Kjo nuk është moral. Kjo është dhunë ideologjike ndaj shoqërisë. Në shekullin 21, një shtet serioz nuk mund të rrijë spektator kur fëmijëve u injektohet përbuzje ndaj kombit, grave u predikohet në nështrim, ndërsa heronjt, gjuha dhe identiteti shqiptar sulmohen në mpetkun e lirisë së shprehjes, apo lirisë fetare. Liria e fesë mbaron aty ku fillon përçmimi i njeriu. Liria e fesë mbaron aty ku fillon nxitja e urrëties. Liria e fesë mbaron aty ku fillon indoktrinimi i fëmijëve. Liria e fesë mbaron aty ku gruaja trajtohet si pronë. Liria e fesë mbaron aty ku kombi, gjuha dhe historia fyen në emër të fanatizmit. Prandaj Shqipërisë i duhen ligje më të rrepta dhe institucione më të vëmendshme për çdo formë radikalizmi fetar, sektar apo ideologjik. Çdo komunitet, çdo grup, çdo predikues, çdo faqe, çdo organizatë që përhap urrëtie, nënçmim ndaj grave, përbuzje ndaj identitetit kombëtar apo manipulim të miturve, duhet të mbahet përgjegjës. Nuk kërkohet luftë kundër fesë. Përkundrazi. Kërkohet mbrojtje e fesë nga fanatikët që e përdorin atë si armë. Kërkohet mbrojtje e shoqërisë nga ata që duan ta kthejnë besimin në zinxhir, familjen në burg, gruan në shërbëtore dhe kombin në turm pa kujtesë. Shqipëria është vend i bashkëjetesës fetare, jo laborator i radikalëve. Është vend i Nën Terezës, i Gjergj Kastriotit, i Fishtës, i rilindësve, i burrave dhe grave që e mbajtën gjallë gjuhën shqipe me sakrificë. Askush nuk ka të drejtë ta shkel këtë trashëgimi me këpucët e fanatizmit. Shteti duhet të zgjohet. Shoqëria duhet të reagojë. Shkolla duhet të mbrojë fëmijën. Ligji duhet të mbrojë gruan. Media duhet të denoncojë trushpëlarjen. Dhe çdo shqiptar me dinjitet duhet ta kuptojë se heshtja përballë radikalizmit nuk është tolerancë, është dorëzim. Feja mund të jetë dritë kur ushqen paqe, moral dhe dashuri për njeriu. Por kur përdoret për të ulur gruan, për të fyer kombin, për të përçmuar gjuhën dhe për të helmuar mendjen e fëmijëve, atëherë nuk është më çështje besimi. Është çështje sigurie shoqërore. Dhe këtu shteti nuk duhet të negociojë. Duhet të veprojë.